protestohet, pavarësisht se edhe njërë unë dhe stërë përsëris, është diçka që nuk ka sens, sepse Partia Demokratike është pjesë e parlamentit, ka deputet e saj, ka komisionet e saj, drejton disa komisione, dhe është njësoj si kur ne unë e ti të protestohet da një për vënd dhe punës tua, pavarësisht se një farë mënyre, pra është pjesë e sistemit Partia Demokratike, nuk mund të protestoj për sistemin ku ajo është vetë pjesë, ose është e barabartë me Partinë Socialiste. Që që do jetë, nëse do të konsiderojmë një shfryrje të militantit demokrat, okej, është e pranushme, edhe për shkak edhe të kësaj fryme që kërkon të ngrej leadershipi i Partisë Demokratike. Por në vetë vete, mos bindjen civile, me këtë që po bënë sot Partia Demokratike, nuk është se ka lidhje shumë. Mos bindjen civile, për shumë, unë du të mirë kuptoja, nëse du të bëjë gjatorëve të paradites, ku gjitha institucionet janë në punë, tani ta bësh mos bindjen civile në orët e mbrëmjes, ku gjithë njerëzit janë në shtëpitë e tyre, pavarësisht se ne shohim her pas here dhe edhe qarkullimin. Qarkullimi ishte normal, ë, pavarësisht. Jo, është më tepër për të thënë hajde se po bëjmë një protestë, për të thënë që ekzistojmë, për të thënë që kemi një frymë, por patkesish shifrat për Partinë Demokratike nuk i japin atë kredor morale për që nesër dhe për t'i kërkuar Ramës qeveri teknike. Tani do dali, jam i sigurt do dali Rama nesër dhe do filloj me bazuet e ti duke parë numra do thotë këta që kërkojnë qeveri teknike. Pra, në një farë mënyre, kur bën kalkulimet për një protest të ti, duhet mendohesh mirë që masiviteti është arma kryesore e çdo proteste. Pastaj këto pamje do kalojnë, besoj edhe 30 minuta do jenë dhe pastaj të gjithë do shpërndahen në shtëpitë e tyre dhe do kthehemi tek debati politik. Çdo zgjidhje që mund të kërkojë Partia Demokratike do të kalojë në mënyrë pa diskutueshme tek debati politik. Nuk mund të vijë tek këto lëvizje që më tepër i ngjajnë lëvizje, le të themi, për të krijuar një lloj kaosi sesa lëvizje politike. Dhe jemi në pamjet e drejtë për drejta të deputetëve të Partisë Demokratike ose Kupola drejtuese në drejtim të kuvendit të Shqipërisë, atë ku mbahen edhe punimet e seancave plenare pasi kryesia. Do të bëjmë përshtypje edhe në një tjetër vend. Një konfirmim edhe nga kolegët se shoh Gazmend Bardhën e flamur nokun, por nuk e shoh, nuk e di, Belind Këlliçin për shkak. Mungon Këlliçi, nuk e di. Ndoshta do të duhet të na japin informacion. Edhe përmend të dyshë se është dhe sfida e tyre, kjo protestë është sfida e flamur nokës dhe Gazmend Bardhën. Sfida e tyre politike, kupton? Po, politike gjithmonë. Ndërkohë, Denis, të bëmë përshqipje që zoti Bardhi nuk e ka veshur bluzën Fri Berisha, por zoti Noka dhe deputet të tjerë. Por deputet e zoti Bardhi, asini nuk e ka mbajtur një bluzë të tjilë. Tani, në qovë se këta akoma nuk kanë arritur kohezion e brëndshme, nuk kanë arritur unitetin, është më mirë mos protestojnë bashkë, por edhe njëre theksoj që kjo është dhe sfide dhe për Gazmend Bardhin, e ka marë për si pra i bashkë me Flamur Nokën këtë protest, shu që do të ketë dhe rezultatin që do arri protesta, besoj do tjetë dhe rezultati i ti. Mirë, dhe ko kemi dhe kolegun Sokol Dem,